Sa po starto java në përputhen, Ridvana merr vendimin të lë studion dhe programin në mes, pas një debati të fortë që nisi me Jurgenin dhe vazhdoj me opinionistin Arjan Konomi. Për të qenë në hap me showbizin vendur, bëni subscribe kanalin Biz. Ajo shkeli rregullat disa herë dhe u takua me konkurentët jashtë kamerave, gjë që është krejtësisht e ndaluar për secilin konkurent në këtë sezon. Ditën e djeshme, moderatorja Bora Zemani u shprese pas shumë këmbgulljesh nga produksioni për rikthimin e Ridvanës në program, ajo ka kundërshtuar, por asgjë nuk ishte ende definitive si pasaj. Ndaj Ridvana në një bashkëbisedim të hapur me ndjekësit e saj në Instagram, pyetet nga fansat nëse do të kemi një rikthim në përputhen, madje ja kërkojnë diçka të tillë. Por Ridvana e vendosur shkruan se asgjë nuk zgjat për gjithmonë. Ndaj tashmë të gjithë fansat dhe ndjekësit e saj në rrjetet sociale nuk mendojnë se do të ketë një kthim të saj në program për të qenë sërish konkurent. Ata mendojnë mundësin e rikthimit në përputhen për një sqarim me konkurentët dhe me vet opinionistin, por edhe publiku i gjerë shqiptar. Pritet në ditët në vazhdim reagimi i saj.